Në 8 tryeza në stadiumin Air Albania, infermierë nga qendrat shëndetësore të Tiranës presin për të vaksinuar kundër koronavirusit bluzat e bardha nga 3 spitalet COVID. Në ditën e 4 të vaksinimit janë planifikuar rreth 70 persona. Kryevaksinatorja Manjola Shtylla na tregon se listat e mërore ju vinë çdo ditë nga drejtuesit e spitaleve me orare të përcaktuara. Ditën e parë kemi pas 60 postera vaksinimi, tani i kemi reduktuar sepse neve vaksinimin e kemi me orare fikse dhe nuk ka nevojë të kemi kaq shumë postera. Deri tani janë në 8 në funksion. Çdo person përpara se të ulet për të vaksinuar duhet të plotësojë të dhënat personale në këtë formular miratimi dhe duhet të përgjigjet pyetjeve të mjekëve për gjendjen e tij shëndetësore. Shëfqet ndroqi. Infermiere? Po, infermiere. Se vendoset sot, e keni të programuar? Jo, thjesht është dëshira ime. E ke kaluar Covidin? Jo, nuk e kam kaluar. Ndonse të parët që kanë marrë vaksinën, kanë qenë mjek e infermier, doktoresh Vjolca Pallaveshi, na tregon se nuk kanë munguar pa qartësit. Pjesa e alergjive, atje, ajo është pjesa që personat pyesin më shumë dhe tek përdorimi i medikamenteve. Kur nuk duhet ta bësh vaksinën? Në rastet kur ka një alergji ndaj produkteve kozmetike, sepse përbërësit e produkteve kozmetike janë dhe përbërës të vaksinës, edhe duhet të parë pastaj tek ato alergjit ndaj produkteve ushqimore, ose nëse ka bërë shok anafilaktik disa herë, jo vetëm një herë, po disa herë, dhe në rastet kur ka patur alergji të rënda nga përdorimi ndonjë vaksine tjetër. Personi nënshtruhet vaksinimit vetëm pas vlerësimit të gjendjes së tij shëndetësore. Mjekja tregon se nuk kanë munguar rastet kur kanë kthyer mbrapsht kolegët të tyre. Ndërsa pas injektimit të vaksinës, thotë se nuk kanë konstatuar probleme. Ndonjë dhimbje krahu ka qenë prezent dhe shenjat të tjera nuk ka patur. Edhe pse kalon tek pjesa e informacionit e para vaksinimi dhe deri tek pjesa e tavolinës ku ulet për të bërë vaksinën, personi ka të drejtë dhe mund ta refuzojë. Por neve nuk kemi patur refuzime, përveç se rastet që kemi konstatuar me element që mund të ketë qenë shtatzan ose ushqim fëmijën me gjih, detaj të cilin ndoshta personi nuk e ka ditur. Sa raste të tilla për shembull? Shumë pak. Sa përqind atyre që kanë bërë vaksinën na kanë pas kaluar Covidin? Kemi patur shumë persona që kanë kaluar Covid-19 dhe po vinë të vaksinohen. Ndërsa procesi vijon, vaksinat në stadiumin Air Albania, sipas kryevaksinatores Manjola Shtylla, mbahen në frigorifer në temperaturë 2 deri në 8 gradë Celsius, por ne nuk na u lejua ta filmojmë. Në 3 ditët e para të fushatës së vaksinimit kundër Covid-19, në vendin tonë kanë marrë vaksinën 190 mjek dhe infermierë.